kuptoj tamam se cila mund të ishte zgjidhja. Jam shumë dakord zgjidhje dhe unë do të isha për zgjidhje pa precedent. Thjesht se kuptoj cila mund të ishte zgjidhja pa kriju precedentin. Shiko, ka një gjithmonë ka zgjidhje. Shiko, jo pa qëllim kam bajt shënim sepse pikërisht për të mos krijuar interferenca. Së pari do ta nis nga një detaj që tha Lorenci në vitin 2000. Ajo nuk është marrëveshje patriotike, ai është një turp i Partisë Demokratike, i partisë time, që ja la Parti Socialiste Bashkinë e Himarës dhe ku ish kryetari asaj bashkie, Viktor Mato shkoi në burg për grabitje pronash. Do me thënë, produkti asaj marrëveshje së PISP të vitit 2000, Viktor Mato, shkoi në burg si hajdut pronash në Himarë. Përgjegjës për korrupsionin e kohës. Pikërisht. Tani, s'ka lidhje. Prit. Pra, ajo marrëveshje që po i shesin bashkinë Parti Socialiste, nuk ka ndodhur vetëm 2000. Për turpin e Partisë Demokratike, underground ka ndodhur në 2015-ën. Dhe madje në çmendurin e vitit 2019. Në mbështetje të kujt ka qenë 2015? Thuaj tamam po. Edhe në 2000. Në 2015. Në mbështetje të kujt ka qenë? Shumë mirë këtë, por nuk beson që na intereson të shesë mik. Asun asti. E prandaj po them, thuaj tamam në mbështetje të kujt ka qenë 2015. Underground, Partia Demokratike, qoftë ka qenë Freddy Bellerin në zonën 27%. E dyta. Ka qenë Freddy Bellerin, ka mbështetur Freddy Bellerin dhe ka valur në zonën 27%. Bellerin nuk është në burg si grek. Bellerin gjykohet në studio televizive si grek. Beleri nuk është thotë shteti grek, që po ti duhet mua çfarë thotë shteti grek. Shumë thotë Beleri se folin për mbështetjen e minoritetit grek. Tani duro. Po se Beleri nuk është në burg si grek. Beleri gjykohet në studio televizive si grek. Beleri ka ndryshë. Është si kundërshtari e Tiranës si kandidat i Partisë Demokratike. Cili do prej nesh që të ishte në vend të Fred Belerit? Edhe nëse kandidati nuk do ishte Fred Petro Beleri, po do ishte Skerdian Mustafa Dhuri, do ishte në kokën e burgut sot. Po ju e keni fituar retorikën e Mishotakis, ministrit të jashtëm të Greqisë. Ashtu. Tani, e fundit. Po të doni dhe Belerit vetë që është në mbështetje të asaj linje? Prit, më fal zonj. Unë jam dakord me ju, nuk jam dakord me Mishotakin. As me Belerin. Keni ju të drejtë. Po patjetër. Madje edhe me vetë viktimën e kësaj histori. Juve keni të drejtë në këtë rast. Po, sepse është ndryshëm në të rast. Jo, sepse kështu është realiteti. Me këtë pjesë, jo me ato dy tjera. Sigurisht po që Greqia mund ta përdor, por çështja e vetë elektorale është historia e tyre, nuk kam asnjë interes në këtë çështje.